Sot do të flasim për shejtanin, rrugët që ai përdor në devijimin e njerëzve, si dhe si të mbrohemi prej sytjeve të tij. Shejtani është një krijesë e larguar prej mëshirës së Zotit. Vetë fjala shejtan ka kuptimin i larguar prej Zotit, prej mëshirës së Zotit. Gjithashtu mbart edhe kuptimin u doq, mbaroi, u shkatrua. Sipas kuptimit që përmban, fjala shejtan mund të përdoret ndaj çdo gjëje të devijuar në fe. Kështu çdo profeti ne i kemi caktuar armiq djajt e njerëzve dhe të gjindve, të cilët u frymzojnë njëri tjetrin me fjalë boshe të zbukuruara për mashtrim, thuhet në Kur'an. Sipas këtij verseti kuranor, Zoti i Madhruar e përdor termin shejtan për gjindët dhe njerëzit që përpiqen të devijojnë njerëzit e tjerë me fjalë të bukura. Gjithsesi, shejtani për të cilin po flasim është penguesi më i madh dhe armiku i përjetshëm i njerëzimit. Ai në fillim ishte adhurues i devotshëm i Allahut, por hyri në rrugën e mohimit pasi refuzoi urdhën e Zotit që të prulej në sejdë para Ademit alayhis salam. Po pse vallësh dëbuar shejtani nga mëshira e Zotit? Shejtani, sikurse ndodh edhe tek njerëz të ndryshëm, e përdori thelbin e krijimit të tij për të bërë keq, dhe kështu u dëbua dhe u largua nga mëshira e Zotit. Duhet theksuar se ai është larguar nga ajo mëshirë për shkak të zgjedhjes së tij të mbrapsht. Ati nuk i është bërë as padrejtësi apo imponim. Pasi u godit nga shuplaka e shprehur në versetin kuranor, atëherë dilë prej xhenetit. Ti je vërtet i mallkuar. Shejtani fitoi një natyrë të mbushur me mllëf, inat dhe urrëti ndaj njerëzimit, si dhe plot mosmirënjohje ndaj Zotit. Sprova me Hazreti Ademin dhe humbja e asaj sprove e cënoi krenarinë e shejtanit, i cili tha me vendosmëri: Zoti im, për shkak se më çove në humbje, unë do t'ju zbukuroj atyre njerëzve pra rrugën e gabuar në tokë dhe të gjithë do t'i shpije në mashtrim përveç robëve të tu të sinqert. Për shkak se ti më flake tej, unë do t'u zëprit njerëzve në rrugën tënde të drejtë, e do t'u qasem atyre nga përpara dhe nga mbrapa, nga e djatha dhe nga e majta, e kështu ti do të vëresh se shumica prej tyre nuk janë mirënjohës. Pra shejtani në fakt thot kështu. Pra po ti bëjmë një koment. Unë do t'u vi njerëzve nga përpara dhe do të tregoj të ardhme të zhytur në errësirë dhe mohim. Do t'u thuaj shpresat duke u thënë nuk ka ringjallje pas vdekjes. Parajsa dhe ferre nuk ekzistojnë. Do të spërkas këtë errë përpara njerëzve, duke i bërë njerëzit të besojnë se çdo ditë është më e keqe se e mbarshmja dhe se do të jenë skllëvër të mohuesve deri në ditën e gjykimit. Do t'ju vinë nga brapa duke u shkëputur lidhjet me të shkuarën dhe do t'ju tregoj atë si një vartë stërmatë së dieshmes që njerëzit e konsiderojnë si të shenjtë. Do t'ju vinë nga djatha edhe sikur ata të kryejnë adhurimet e tyre në mënyrë sipërfaqësore, do t'i nxisë që të shpjegojnë parëshër punët e tyre, duke ngjyrosur veprat e tyre me dyfytyrësi dhe dëshirën për të dukur. Do t'ju vi nga e majta duke u ndotur mendimet me ide të ndryshme, të devijuara dhe të shtrembërta, dhe duke fryrë gjëra të gabuara në shpirtat e njerëzve parëshër, edhe kështu me radhë. Po si mund ta pengojmë shejtanin? E para është mbështetja tek Zoti, sepse mbështetja tek Zoti dhe përgjërimi ndaj tij janë streha dinamikat më të rëndësishme kundër nxitjeve dhe devijimeve të shejtanit. E dyta është braktisja e dembelizmit. Shejtani sulmon kryesisht njerëzit dembel dhe jo aktiv. Ai merret më së shumti me njerëzit që nuk kryejnë asnjë punë, që ulen më kot dhe që janë jo aktiv, veçanërisht në emër të fesë. E treta është besnikëria ndaj premtimit, është një parim po aq i rëndësishëm për të mbrojtur nga shtytjet e shejtanit. Nëse tregohemi besnik dhe mbajmë mbi shpatulla fenë e Zotit, atëherë ai nuk do t'ju lërë vetëm për vetëm me shejtanin dhe nuk do të lejoj të kalbëzoheni. Fundja, a nuk thot Zoti në Kur'an: "Eufu bi ahdi, ufi bi ahdikum." Përmbushni premtimin që më keni dhënë dhe unë të mbush premtimin që kam dhënë juve. Nëse ju jetoni sipas këtij mendimi dhe besimi, atëherë në çastet kur ju sulmon djalli, Zoti do t'u rikujtojë versetet e tij, do të tregojë një provë të tij, do t'u ngrejë perdën nga shikimi juaj dhe do t'ju mbrojë padyshim. Si lidhoje versetit kuranor, nëse ju jeni ndihmë për fenë e Zotit, edhe Zoti do t'ju ndihmojë. Njerëzit besnik ndaj tij kanë qenë gjithmonë të ndihmuar prej tij. Një pikë tjetër është të mos qëndrojmë vetëm. Të mos qëndruarit vetëm është një armë shumë e rëndësishme kundër devijimeve dhe sulmeve të shejtanit. Pra kudo në rrugë, pazar apo shtëpi tim, ti jemi bashkë me shokë që mendojnë, ndjejnë dhe besojnë si ne. Duke qëndruar vetëm, ndonjëherë na zhvillojnë mendime negative që nuk i japim dot përgjigje dhe vetëm një rreth i shëndetshëm shoqëror mund t'i ezaurojë problemet që shfaqen nga mendimet negative. Një pikë tjetër është të dëgjuarit të ligjëratave dhe këshillave. Njeriu është një krijesë që ka nevojë të vazhdueshme për emocionimin e zemrës, për përlotjen e syrit dhe rifreskimin e botës së brendshme disa herë në ditë. Mund t'u lindë si pyetje: pse ekziston shejtani? Pse e krijoi Allahu kur ai devion njerëzit tek e keqja? Krimi i shejtanit dhe sulmi i tij ndaj muslimanëve i nxit njerëzit që të jenë vigjilent dhe syçel dhe të zhvillojnë mekanizmin e vetmbrojtjes. Kjo i ngjan shembulli për shembull të skifterit, i cili duke sulmuar dhe përndjekur harabelin, bëhet shkak që harabeli të zhvillojë aftësitë e tij.
Po njësoj, edhe sulmi I shejtanit zhvillon aftësitë e njerëzve për t'i mbatur prej tij dhe për të mos rënë prej e kurtheve të tij djallëzore. Për më tepër bëhet shkak që njeriu të mbështetet tek Zoti dhe të strehohet në kështjellën e traditës profetike. Edhe Kurani tregon këtë fakt nëpërmjet verseteve të ndryshme. Për shembull thotë: "Nëse djalli përpiqet të të shtyjë drejt së keqes, kërko strehim tek Allahu, se vërtet ai dëgjon dhe di gjithçka." Një verset tjetër na rikujton: "Dhe thuaj: O Zoti im, kërkoj të më mbrosh nga nxitjet e djajve dhe tek ti mbështetem, o Zoti im, që të mos I kem pranë meje." Pra ekzistenca e shejtanit dhe fatkeqësive apo të këqijave të tjera është domosdoshme që ne të zhvillojmë aftësitë tona për t'u larguar dhe mbrojtur prej tyre. Ne na janë transmetuar për profetit alayhiselam shumë lutje me qëllim mbështetjen te Zoti në situata të ndryshme. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam na tregon rrugën e mbrojtjes nga shejtani duke na këshilluar të themi lutje të ndryshme. Ja një prej tyre. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق وذرع وبرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير يا رحمن O mëshirë plot, mbështeten plotësisht në fjalët dhe shprehjet e Zotit, të cilat nuk mund t'i kapërcej asnjë e mirë apo e keqe, ndaj së keqes që vjen nga gjërat që Zoti ka krijuar, shpërndarë dhe formuar në mënyrë të përsosur. Nga e keqja e gjërave që Zoti ka krijuar në tokë dhe që dalin nga toka, nga e keqja e netëve dhe e ditëve, nga e keqja e ngjarjeve, përveç atyre që vijnë për mirë. Zoti i ndihmoft pra të gjithë ata që janë goditur shpirtërisht, që kanë harruar rrugën e faltores, që vërtiten luginat e mohimit dhe devijimit, dhe që kanë aq shumë nevojë ti mbaj kush për dorë. Zoti t'i mbrojë nga e keqja e shejtanëve, të njerëzve, xhindëve dhe ushtarëve të tyre. Amin.